Gjende e trupi pajeti 31 vjeçarit Eraldo Nevruzi, i cili u vra nga pronari hotelit Greqa në Dërmi, ku punonte si recepcionist. Trupi të riu të gjendë në vendin e quajtur Progji 5 në zonën midis fshatrave Dërmi dhe Vuno. 33 vjeçari Daniel Qose dhe David Larti, 30 vjeç, të dy banues në Korçë, punojnë të hotelit Greqa në Dërmi, u arrestuan pasi ndihmuan pronarin e tyre, 43 vjeçarin Geraldo Sheu, të fshite trupin e pajetit 31 vjeçarit. Ata akuzohen për veprën venale e fshehjes ose asgjësimi kufomës kryer në bashkëpunim. Nga hetime dyshohet se pronari i hotelit Geraldo Sheu, pasi e qelloi për vdekje me armë zjarri recepcionistin 31 vjeçar, u ndihmua për të fshehur trupin nga dy punonjësit e hotelit të tij, rrethana që mbeten ende të paqarta. Nga këqyrja e banesës ku qëndronte Sheu në një kasafort në dhomën e gjumit, policia gjeti një fishek armëzjarri me kapsole të goditur që u dërgua në Institutin e Policisë Shkencore për ekzaminim. Po ashtu u morën për ekzaminime të mtejshme sende dhe mjete të tjera, të cilat dyshohet se janë përdorur në këtë ngjarje. Pronari i hotelit, 43 vjeçari Geraldo Sheu, prangos një ditë më parë nga policia në Greqi. Ndaj tij rëndojnë akuzat vrasje me paramendim dhe mbajtje pa leje dhe prodhim i armëve shpërthyese dhe municionit. Policia u vunë në dieni për ngjarjen, pasi 31 vjeçari kishte humbur kontaktet me pronarët e hotelit. Sipas hetimeve, policia ka dyshime se recepcionisti i hotelit është qelluar me armëzjarri të mërkurën në mbrëmje në hotelin ku punonte. Eraldo Nevruzi dyshohet se është qelluar me armëzjarri brenda një dhome hoteli nga 43 vjeçari Gerald Sheu nga Tepelena, por banues në Angli. Dyshohet se viktima dhe autori kanë pasur lidhje kur jetonin në Angli. Dy janë pistat ku policia po heton për ngjarjen, ajo një konflikti të mundshëm banal të çastit, apo për fshirjen e aktivitetit të palishme të trafikut të drogës në Angli.